Po, dhe më thonë, nuk është ajo për këtë pjesën, ne nuk ka i lehuet, apo tënë, si pagun, i ka morë kredi, që ta është delnil. Edhe ti, ta shëjë në një kredi këtë të mirë, edhe ti nuk e bën gojle atë punë. Që që ta u kësha posë që e ta... E jo, vada, se s'jam lidhje. Ha? S'jam lidhje. Ju, a? Jo. Mali që se kemë ofertë atyra, veç pak. Që kjo për të rshi që apo ta me mene, ku ha është? Jo, vada, jo, shve jo. Shumë? Jo. Mirë. Që ta këshyri që kjo për telefon... Kur gjë? Dhe 2000 euro, po ja, ja, ja kry një ratë, aty së është ajo kur gjë mirë e ki për mësysh. Po, ja, s'ko nevoj. E që kjo për... Që kjo për studenta? Qa për ta mërmenja? Që ditë, që i kredi shumë në me këta? Sa, pra, vërsesht? Një 280.000 të shëjë në me këta. 280.000? 280.000 të shëjë, po. Që janë banka tjera, shko, se pa lidhe pi kolegëve me full, po asë 2.000 euro nuk jalë shëjë studentit. A unë e 280.000 ty të lëshëj. Edhe një, so, 207.000 i pa gjyshja, i krynë të që ato, tani një 70.000 del më shumë që pak një gazë vteq një asë, e ja pak më shumë gazë, dhe denima, dhe anej, edhe që. Ani, okej. Okay. A po? Po, po, në regu. Mirë shumë. Vesh pak se, këtu, pa pik problemi, okej, okay, alajle me të vendi shka. Oh. Ndo kësh pak se e një me këtë Leonurën, qaki, qaki, a ki di shka? Motër. Motër? Po. Por, zotën, ka është? Valla, u martua, jo. A po, a? Po. A, ku u martu? Valla, në Frankfurt. Në Frankfurt? Po. Po, ljarë, po. Ja, në kështë avë Frankfurt. Valla. Po, po. A po vjen e herë, po, po, e sile? Po, po, po vjen. Po, ani, mi shumë, mi shumë. E, u kone e bukur, u kone e shumë lënë. Shumë e bukur, po, shumë. Po, kone, ka me Aida Rezepagicin. Po. Kone si generati në kone. Dyat buka. A mu ma shumë tim ka pëlqy Armendi. Armendi? Si, si këngëtar, kështu po fulë, është okay. Artist, është Armendi, po. Po, po. Edhe ato e në kënë të mira. Te, a jenë lidhe kështu, nej, ase? Jo, vala. Ju, a? Jo. Keq, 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 jazman. Buka ke hongër, amas për dënë më shku me hongër buk, dikos. Jo, ty besë ka hongër buk, keq. Ju, a? Jo. Ka një sëndveç në kështë pagu, ma se pëtë alëshe një kredi, a? Po, a më imi marë pare tasha? Po, po, në të jepë pare, ty kesh në dorë, më s'ki gollit. Ty të bjenë, do me thonë që të uqa i mure, 280.000, e krynë kredin e gjyshës ti, po. Të mesin edhe një 60.000, 70.000, ty, tani i këthe një 630.000, që shtu diçka i bjenë. A bëdë, nuk janë shumë ato, që si pagun ti, pagun di kosh i familjes aty, që shtu më rëndë, vish më su këqetni, o, e rininja du të më hune gjallë, du të me po largë, apo kuptën? Po, po, që ashtu. Su këqetni me me t'jep, mit, ka pe pare t'hec, që shtu. Ani, pra. Se na po therëm, a pet, na si bankë, që shtu. Fandet shumë. Fandet e piteje.